Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Hagjinasto ka vizituar terminalin autobuzve ndër qytetas në Durrës. Teksa për nga afër kushtet e stacionimit të autobuzve gjendjen e transportit të shërbimit publik, Hagjinasto tha se autobuzët që do të funksionojnë për transport udhëtarësh nuk do të jenë më të vjetër se prodhimi vitit 2000. Është një shërbim i cili është shumë i rëndësishëm për qytetarët, por në fakt ka qenë shumë larg standardit që duhet. Dhe standardi që duhet është ky që shohim sot. Standardet e sigurisë të autobuzëve janë shumë më të lartë se sa mjetet e tjera transportit. Kanë dy dyer, siç e shikoni, kanë vendet e bagazhit, kanë kondicioner, kështu që qytetarët udhtojnë siç udhtojnë në çdo vend tjetër të botës, sipas standardit që nevojitet. Pyetur në lidhje me furgonët taksi 8+1, ministri Edmond Hagjinasto ka mbajtur të njëjtin qëndrim. Për autoveturat taksi 8+1, kemi dhënë një zgjidhje, i kemi sugjeruar që të punojnë brenda qarqeve të caktuara. Sigurisht kjo është një zgjidhje e përkohshme, sepse tregu duhet viset tek standardi. Dhe standardi është ky që po shohim sot. Ministri i Transporteve ka krahasuar këtë terminal njësoj si me ato të vendeve të tjera europiane, duke ju referuar kushteve, por edhe sigurisë që ai ofron.